Ashtu si qishte paralajmëruar edhe më herët, oficeri i karrierës Muhamet Rumbullaku është emëruar zyrtarisht në postin e drejtorit të policisë së shtetit. Këshilli i ministrave emëroi drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zotin Muhamet Rumbullaku. Emri Muhamet Rumbullaku të përfol në media, por edhe në mesin e radhëve të drejtuesve të policisë, për të marrë drejtimin e policisë së shtetit para konfirmimit të shkarkimit të ish-kryepolicit Gledis Nano. Muhamet Rumbullaku mban gradën drejtues i parë dhe deri në vitin 2013 ka mbajtur postin e zëvendës drejtuesit përgjithshëm e më pas pati një shkëputje nga policia, duke u rikthyer si këshilltar i ministrit të qeverisë së përkohshme Dritante Miraj në vitin 2017. Nga 2019 deri më tani ka qenë në krye të agjencisë së mbikëqyrjes policore. Në nëntor të vitit 2020, Muhamet Rumbullaku u konfirmua nga Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit në të treja shtyllat në pasuri, pastërtinë e figurës dhe aftësitë profesionale. Ai ka një karrierë 29 vjeçare në strukturat e policisë së shtetit. Rumbullaku do të zëvendësojë në këtë detyrë Gledis Nanon, shkarkimi i të cilit erdhi me vendim qeverie për mos përmbushje objektivash dhe reagim jo të fortë e menaxhim jo efikas. Gjatë kësaj jave, policia është drejtuar nga zëvendës drejtori i përgjithshëm Tonim Vocaj, i cili është komanduar provizorisht në krye të institucionit.